billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. لَن تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ شَيْءٍ كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه إلا نزل التوراة قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون فمن افترى على الله كذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين بسم الله الرحمن الرحيم من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا
أنا أول المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Vëzër e motra, selamu aleikum. Të nderuar mësafir, mëse vini në këtë tubim madhështor dhe historik në hapjen solemne të gjamisë detarve. Kam derë dhe knesit të veçanë që të ju përshëndes në emër të bashkisë islame në Martëzi, në emër të këshillit të bashkisë islame Ulqin dhe të ju falenderoj për kontributin tuaj në rindërtimin e kësaj gjamije. Kjo gjami ka një histori të lashtë, edhe pse nuk është njohur data e saktë e ndërtimit të saj, është njohur fakti i hidhur i kësaj xhamie. Përkundër se rezistoi tërmetat dhe fortunat e shumta, ajo shkatrohet në vitin 1931 prej dorës së njerëzve të pandërgjeshëm të asaj kohe. Ne sot, me rindërtimin e saj, pas 81 viteve, nisim një mesazh ku triumfon e vërteta ndaj të pavërtetës, triumfon drejtësia ndaj padrejtësisë. Pra në kalas shekullore, me shkërqimin e saj, zbukëroj si kurse një margaritar, pjesën ma të bukur të qytetit ton, Lagjen Rana, pozita dhe emri saj bukur dhe të jetë si kurse edhe ishte shekuj me parë, shenjë dhe simbol, si për ata që e shikojnë nga toka, ashtu edhe për ata që kalojnë me anije dhe e shikojnë nga detit. Të parët tanë e ndërtuan dhe i dedikuan detarve, kurse ne sot, me një knesi të veçanë, i hapim dyert e saja, ashtu si kur hapen velat e anijes dhe me qëllim që emaneti i të parve tanë të shkojnë në vend të vetë. Zuar gjaminet të tala. Sevgili kardeşlerim, selamun aleyküm. Değerli konuklar, denizciler, caminin açılış töreni ve bu büyük ve tarihi topluma hoş geldiniz. Ben onur ve zevk ederim Denizciler Camii yeniden inşa etmesi için Ulçin İslam Birliği adına ve Karadağ İslam Birliği adına selamlıyorum ve katkınız için teşekkür ederim. Bu caminin çok eski bir tarihi eseri var. İnşaat zamanı bilinmiyor ama yalnız biliriz ki bu dayanmış çok depremlerden ve fırtınalardan rağmen hiç yıkılmadı. Ama 1931 yılında bu cami insafsız, dinsiz, imansız kişilerden yerle bir oldu. Biz şimdi haksızlığa karşı adaleti hakim batıl üzere de onu gerçeği zaferlerine bir mesaj bıraktık. Yüzlerce yıllık kalesi yakınında
Bıraklığı ile güzel kentimizin alanı Rahna Mahallesi pozisyonu ve güzel adıyla nice topraklardan ve denizden bu büyük caminin ayrı güzelliği var. Bu cami bizden, öncekilerden atalarımız amacıyla inşa edilmiş ve denizcilere adanmış ve bugün biz büyük zevkle gemi yetkenleri gibi kapılarımızı açıyoruz. Atalarımızdan kalan emanet yerine getiriyoruz. Denizciler canlısı kutlu olsun. Draga braćo i sestre, selam aleikum. Poštovani gosti, dobrodošli na ovaj istorijski i veličanstveni skup na svečano otvaranje džamije Pomorac. Čast mi je i zadovoljstvo da vas pozdravim u ime Islamske zajednice u Crnoj Gori, Odbora Islamske zajednice u Ulcinj i da vam se zahvalim za doprinos koji ste dali za ponovnu izgradnju džamije Pomorac. Ova džamija ima dugu i bujnu istoriju. Iako se ne zna tačan datum njene izgradnje, poznata je njena gorka sudbina. Ona prokosi mnogim zemljotresima i olujama. Međutim, 1931. godine ruši je nesavjesna ruka ljudi toga vrlo. Mi danas, nakon 81. godine, jednom ponovnom izgradnju, šaljemo poruku koju triumfuje istina naspram neistine, triumfuje pravda naspram nepravde. Pored starog grada, njenim sjajem krasi najljepši dio našeg grada, naš pristan. Njena pozicija i njeno prelepo ime bit će, kao što je i vjekovima bila, znak i simbol za one koje je gledaju sa kopna, tako i za one koji brodovima prolaze i gledaju sa mora. Naši preci su je sagradili i namijenili Pomorcima. Mi danas ponosno širimo njene kapije, kao što se i šire jedra na brodu i šaljemo emanet naših predaka na svoje mjesto. Neka nam je sretna džamija Pomoraca. Той уштуз детуре кримам и шири де басиси с нами учир, али ефенди бага. Позивам, дошло се дружно сте главнок имама, покори са се заедница учи с господин Али Ефенди Бага. Кручно давате Диорос, Ислам Дели Баш имама, Али Ефенди Бага. Бисмилла, валхамду лилла, вала Расул лилла. Индаруар Rejs i Meshihatit të Bashkësisë Islame në Malin e Zi, Rifat Efendi Fejzic. I nderuar përfaqësues i Dianetit të Bashkësisë Islame në Republikën e Turqisë, Profesor Doktor Ali Erbash. I nderuar këshilltar i Kryeministrit të Malit e Zi. I nderuar Minister në Qeverinë e Malit e Zi, Zotëri Rafet Husovic. Të ndëruar përfaqësues të qeverisë së Malit të Zi. I ndëruar kryetari i komunës së Ulqinit, Zotëri Nazif Sungu. I ndëruar përfaqësues i Dianetit të Turqisë në Malin e Zi, Zotëri Mehmet Tevfik Yuxhesoj. I nderuar mifty i qytetit të Allanjës, Ahmet Hamdi Bashpenar. Të nderuar përfaqësues të komuniteteve fetare që me prezencën tuaj në ndëroni. I nderuar zëvendës kryetari Tikas dhe përfaqësues i saj në Malin e Zi. Të nderuar ambasador, përfaqësues të trupave diplomatik, deputet. Të ndëruar kryeimam, Këshillë Bashkësive Islame në Malin e Zi, kolegi imam, të ndëruar të pranishem në cilësinë e kryeimamit, në emër të Këshillit të Bashkësisë Islame Ulqin dhe në emër të qytetarëve të besimit islam të komunës së Ulqinit, ju dëshiroj mirëseardhjen në hapjen solemne të xhamisë që po inaugurojmë sot. Poštovani rejs, Meshihata Islamske zajednice u Crnoj Gori, Rifat Efendi Fejzić. Poštovani predstavniče Dijanete Islamske zajednice Turske Republike, profesor dr. Ali Erbaš. Poštovani savjetniče vlade Crne Gore. Poštovani ministar vlade Crne Gore, Rafet Husović. Poštovani predstavnici vlade Crne Gore.
Poštovani predsjednik opština Uncije, gospodine Nazif Cungu, poštovani predstavniče Dijaneta Islamske zajednice Turskoj Crnoj Gori, Mehmet Tefik Yücesoy, poštovani müftije Alanje Ahmet Hamdi Başpenar, poštovani predstavnici vjerskih zajednica, poštovani pomoćnik Tika, poštovani ambasadori, diplomatski predstavnici, poslanici, poštovani kolege imami, poštovani prisutni, ispred glavnog imama i u ime Odbor Islamske zajednice u Ulciji i u ime građana muslimanske vjeroispovijesti opštine Ulciji, želim vam dobrodošlicu na svečano otvaranje džamije. Sot, pas 81 vitesh, qyteti ton, me kontributin e këshillit e bashkësisë islame Ulqin, kuvendit komunal të komunës së Ulqinit, qytetarëve të saj, me shihatit e bashkësisë islame në malin e zi dhe të rejësit Rifat Efendi Fezic, si dhe me kontributin e dianetit të bashkësisë islame të Turqisë, në patronazhin e myftinisë së Alanjes, si dhe donatorëve të saj, u arrit që sot t'i rikthejnë qytetit ton të Ulqinit, Xhamin e Ranës apo të detarëve. Me historinë e kulturave, besimi, zë një vend me rëndësinë e edukimin shpirtëror dhe ngritjen e moralit njerëzor. Edhe xhamia që ne po hapim sot, përmes mësimeve dhe edukatës që më mëson feja islame, do të kontribuoj dhe do të sjell si gjithmonë edukimin shpirtëror dhe ngritjen e moralit fetar e njerëzor, si dhe vlerat e çmura për besimtarët musliman të qytetit të Ulqinit, të cilve sot ju shtohet edhe një xhami, në të cilën do t'i lutemi të mallit Zot me namaze, salate dhe selame. Lutjet tona, ibadetet tona, duat tona do të shkojnë për besimtarët, donatorët, qytetin e Ulqinit, rinin, intelektualet dhe për të gjithë njerëzit. E lusim Zotin Xheleshanuhu që kjo xhami të jetë një vend i shenjtë dhe i bekuar për besimtarët e këtij qyteti. Vend ku do të përçohen mesazhet e vllazërimit, miqësisë, paqes e harmonisë ndërfetare dhe njerëzore. O Zoti ynë, bën që kjo xhami të mbese hapur përjetësisht për besimtarët e këtij vendi dhe nëpërmjet saj bën që të arrijmë kënaqësinë dhe mëshirën tënde të pakufishme. Edhe njëherë, i falenderojmë donatorët tonë të ndëruar nga qyteti Alanjas, miftininë Alanjas, si dhe qytetarët e komunës së Ulqinit me përkrahjen morale dhe materiale me çka mundësuan realizimin e rinërtimit të kësaj xhamie. Sajin Karada, Islam me Shihate Bashkane, Rifat Efendi e Fejziç. Sajin Türkiye Cumhuriyeti Diyanet İşleri Temsilcisi Profesör Doktor Ali Erbaş. Sajin Karada Başbakanı Danışmanı. Sajin Devlet Bakanı Rafet Husoviç. Sajin Karada Devlet Yetkilileri. Sajin Ülgün Belediye Başkanı Nazif Cungu. Sajin Türkiye Diyanet İşleri Temsilcisi Mehmet Tevfik Yücesoy. Sajin Alanya Müftüsü Ahmet Hamdi Başpenar. Teşriflerinizle bizleri onurlandıran Sayın Dini Cemiyetler Temsilcisi, Sayın TİKA Başkan Yardımcısı ve TİKA Koordinatörü, Sayın Türkiye Karadağ Büyükelçisi ve diğer ülke temsilcileri, Sayın meslektaşlar, imamlar ve katılımcılar, İslam Kurul Başkanları, Ülgün Baş İmamı olarak kendi adıma, İslam Birliği Kurulu adına ve Ülgün Müslüman vatandaşları adına camimizin açılışına hoş geldiniz. Bugün 81. yıl sonra Ülgün İslam Birliği Kurulu'nun, Ülgün Belediye Meclisi'nin, vatandaşlarının, Karadağ'daki İslam ve Şihadenin ve başkanı olan Sayın Rifat Efendi Feyz için Türkiye Diyanet İşleri'nin Alanya Müftülüğü'nün endürlüğünde ve Alanya hayırseverlerinin yardımıyla şehrimizin kaybolmuş bir hazinesini geri getirmeye muvaffak olduk. Kültürlerin tarihine bakacak olursak,
İman insanların manevi terbiyesinde ve ahlaken yüceltmesinde büyük bir yer tutmaktadır. Açmakta olduğumuz cami de Allah'ın izniyle insanların maneviyatine, gelişmesine ve onları insana kamil seviyesine yükseltmesine katkı sağlayacaktır. Yapacağımız dualar, edeceğimiz ibadetlerin sevaplarından caminin tamamlanmasını sağlayanlar, müminler, ülgünlüler, gençler, entelektüeller ve tüm insanlar nasibini alacaklardır. Bu caminin barış yeri, ibadet ve dualar yeri, insanlık mesajlarının yayıldığı bir merkez halini almasını Allah'tan arz ve talep ederiz. Allah'ın bu cami, buradaki müminler için daima açık kalmasını sağla. Allah'ım, müminlerin iman tadını almalarına ve senin sonsuz rahmetini kazanmalarına bu camiyi vesile kıl ya Rabbi. Bir daha Alanya'daki şeref sahibi hayırseverlerine, Alanya müftülüğüne ve ülgün vatandaşlarına maddi manevi desteğinden dolayı teşekkürlerimi bir borç olarak biliyoruz. Teşekkür ederiz. O Muhammed oy der güvar, O Muhammed oy der güvar, leket fenake uza suvar, leket fenake uza suvar. Salatullah selamullah, salatullah selamullah, aleyke Aleyke
ishte ky kori i medreses Mehmet Fatih nga Podgorica. Hor medrese Mehmet Fatihis Podgorica. Tani radhën e ka që të drejtohet zotri Nazif Cungu, kryetar i komunës së Ulqinit. Sada që anë se obratit i gospodin Nazif Cungu, president Ulqinit. Qytetarë të nderuar, të nderuar përfaqësues të qeverisë Somali të zi, të nderuar përfaqësues të Republikës së Turqisë, të nderuar përfaqësues të Bashkisë Islame të Somali të zi, përfaqësues të Bashkisë Islame të Turqisë, të nderuar përfaqësues të komuniteteve fetare, përfaqësues të trupave diplomatike, të nderuar deputet, mysafir të nderuar, zonja dhe zotrinj. Në emër të komunës së Ulqinit ju dëshiroj miseardhje në këtë ditë të shënuar të qytetit tonë dhe të shpreh mirënjohjen që sot jeni në mesin tonë në një ditë kaq të rëndësishme se që është hapja xhamisë qytetarëve të Ulqinit. Kjo është një ditë të shënuar për komunitetin tonë sepse sot po përurojmë rindërtimin e një objekti të tërshikimisë tonë kulturore që është më rëndësi shumë të veçantë shpirtërore dhe historike. Xhamia e detarve njëhet si xhamia më e vjetër në qytetin tonë dhe është ndër më të vjetrat në Bar Ballkanin. Ajo ka shërbyer për bashkinë muslimane të qytetit dhe ka qenë një simbol i vërtet i lidhjes së gjuhës tonë historike me detin dhe detarin. Rindërtimi i kësaj xhamie ishte një përgjegjësi e madhe për ne, sepse kështu kthej jo vetëm një tempull të rëndësishëm të kultit, por edhe një monument me rëndësi të madhë arkitekture. Ne sot jemi duke vënë në vend një shkelle të pa drejt të bërë 8 dekada më parë, duke dëshmuar se kohët kanë ndryshuar dhe ne sot mund të bashkëtojmë në harmoni e respekt të ndërsjellë pavarësisht prej përkatësive fetare. Përveçse si objekt i kulti xhamin e Nanës Kuçinakit e kishën për herë si fener, dhe sot këtë cifon të qytetit po e rikëthejmë me tëmë malshtinë e saj si orientim paqje dhe misie. Përfitojnë ka në rast, për të përcjellë falenderimet më të përzemër ta për qytetarët e komunit së Ulqinit, pasin i stane të Ulqinit, donatorit nga qyteti i Alanjës dhe të gjithë ata që kontribuan në ndërtime e kësaj xhamie, e cila dhe të pasuroj edhe agendën turistike duke zënë vend në listën e monumenteve kulturore dhe historike të qytetit të Ulqinit. Rindërtimi i këtij objekti do të mbes gjithmonë një shembull i mirë i solidaritetit njerëzor, shembull i afirmimit të besimit dhe prurësisë tonë ndaj krijuesit, shembull i përkushtimit ndaj dinjitetit njerëzor dhe i dijes së pafund. Edhe njëherë të gjithë qytetarëve të komunës së Ulqinit i uroj të gëzojnë xhamin e detarëve. Gëzime! Poshtoni građani, poshtoni përstanici vlade Crne Gore, poshtoni përstanici Republike Turske, poshtoni përstanici Islamske zajnice Crne Gore, Islamske zajnice Turske, poshtoni përstanici vjerske zajnica, poštovani gosti iz diplomatskih predstavništava, poštovani gosti iz drugih gradova, poštovane dame i gospodo. U ime opštine Ulcinj želim vam srdačnu dobrodošlicu u ovom posebnom danu u istoriji našeg grada i da vam se zahvalim što ste danas sa nama. Ovo je značajan dan za našu zajednicu jer danas proslavljamo obnovu jednog od objekata našeg kulturnog nasljeđa koji ima duhovni i istorijski karakter. Džamija Pomaraca je poznata kao najstarija džamija u našem gradu i jedna od najstarijih na Balkanu. Ona je služila muslimanskoj zajednici u našem gradu i bila je pravi simbol naše istorijske vezanosti sa morjem i plovidbom. Obnova ove džamije i izraz našeg osjećaja odgovornosti je na ovaj način ne samo što vraćamo u funkciju jedan značajan vjerski objekat, već i jedan monumentalni objekat od velikog arhitektonskog i identitetskog značaja. Mi danas
ispravljamo jednu nepravdu staru 8 dekada i potvrđujemo da su se vremena promijenila i da danas možemo živjeti zajedno u harmoniji i međusobnom poštovanju bez obzira na vjerske razlike. Osim što je bila vjerski objekat, džamija na Pristanu i u Cijanima uvijek služila kao svjetionik. I mi danas vraćamo ovaj veličanstveni simbol grada kao orijentir ka miru i dobroti. Iskoristit ću ovu priliku da izrazim najdublju zahvalnost građanima općine Urcinj, Islamskoj zajednici Urcinj, donatorima iz grada Lanje i sve one koji su dali doprinos za izgradnju ove džamije, koje će obogatiti i turističku ponudu u dijelu kulturno-historijskih monumenata grada općine Urcinj. Obnova ove džamije ostaće uvijek zabilježena kao dobar primjer ljudske solidarnosti, primjer afirmisanja vjere i naše poniznosti pred stvoriteljem, primjer predanosti prema ljudskom dostojanstvu. Čestitam svim sugrađanima, neka nam je sretna džamija pomoraca. Allah ya azim, anta azim, kad hemmena emrun azim, ve kulluha min hemmena, ya ulvi bike ya azim, ve kulluha min hemmena, ya ulvi bike ya azim. قديم من أزل أنت لطيف لطيف لم تزل أنت قديم قديم من أزل أنت لطيف لطيف لم تزل قل يا عظيم أنت العظيم قال همنا أمر عظيم وكلها من همنا قديم واجد وباقي غني غني مجيد وعدل إله إله واحد وفضل الرؤوف رؤوف للعبيد قل يا عظيم أنت العظيم قد همنا أمر عظيم وكلها من همنا Tani fjallën e ka Ahmet Hamdi Bashkëpënar, Müftiu i Alanjes. Sada që amë se obratiti Ahmet Hamdi Bashkëpënar, Müftia Grada Alanje. Müftiye davet ediyoruz, Türkiye'den gelen Alanya Başmüftüsü Ahmet Hamdi Bashkëpënar. Bismillah, elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillahi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Ben bir yazı hazırlamak istedim ama elim hiç kaleme gitmedi. Duygularımı burada ifade etmek istiyorum. Sayın Karadağ İslam Meşihatı Başkanım, Sayın Diyanet İşleri Başkanlığımız, Eğitim Hizmetleri Genel Müdürü, çok değerli hocam, Sayın Büyükelçimiz, Karadağ'ın başbakanlık temsilcileri, dini temsilcileri, Balkanlardan gelen dini temsilciler, hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Misafirte ndëruar, jemi i bogati të shkruaj një tekst, por nuk mujta të shkruaj, po ju përshëndes nga qeveria e Malizij,
nga komuna e Ulqinit edhe hoqallarve këtu që kanë ardhur për zemërtet. Alanya ile Ulqin çok birbirine benzeyen şehirlerimiz. Alanya ile Ulqini yani qytetet që bëngjan shumë në mes vetë. Alanya'ya müftü olarak tayin olduğumda Diyanet İşleri Başkanlığımızdan önceki personel daire başkanımız Rüştü İnan Bey beni ziyaret ettiler. Bu caminin cami hakkında bilgi verdiler, yapılacağı hakkında. Galanya'dan başka İslam'a kan dertu që kan yoftu për të cami që këtë cami dhëtë bilmen bizutu këtë vaktu. Alanya olarak yardımcı olabilir misiniz dediklerinde yapılacak olan yer cami, hem de evladı Fatiha'nın olduğu yerde, hem de Sayın Diyanet İşleri Başkanımızın çok kullandığı, benim de çok hoşuma giden, onun çok hoşuna giden bir tabir, gönül coğrafyamızda, gönül coğrafyamızda bir cami. Kanë njoftu për këtë gjami, në kanë sirë që për dërtimin e kësa gjamië në këtë vend historik, për dërtimin e gjami të sërë. Elbette elimizden geleni yaparız dedik ve ilk defa Karadağ'a gelmiş olduk. 3 sene önce. Mecid dëshir gibi marktu. Dhe para 3 vite me dëshirë të madhe kemi marrë dhe kemi nisë këtë xhami dhe kemi ndërtu. Sayın İslam Meşihatı Başkanı Rifat Feyziç, Roze'ye baş imamı Ernat Ramoviç bizi gezdirdiler. Zotrit ka pasi islamve këtu në kanë shëtit rëtu në kanë vizitu më këtu. Osmanlı'nın bakiyesi olan bu güzel yerlerde, evlad-ı Fatiha'nın olduğu gönül coğrafyamızda çok duygulu günler geçirdik. Gavelli historik Osmanlı ve Gavelli Fatiha ve tu ne kadar şirti ve ne kadar prosi şun ki ben. Ya Rob ya Grob diyen Ali Paşa'yı ziyaret ettik. Ose Rob ose Grob Ali Paşa'yı gibi vizitu. İş Kodralı Hasan Rıza Paşa'yı bize anlattılar. Nişkoda Hasan Halil Paşa eve lakan dörtü. Osman Kuka'yı bize anlattılar. Evet, Osman Kuka'yı eve lakan dörtü. Bu anlattıklarını, daha birçoğunu ben de Alanya'da kürsüden anlattım. Evet, kto tregimi që folë farzit, edhe Alanya kto tregimi që folë para gjithve. Alanya halkı çok duygulandı. Evet, popullin Alanya's është dëshkuet. İçlerinde bir tane çok dua ettiğim amcamız 450 bin 500 bin euroya mal olacak. Bu çalışmanın 260 bin eurosunu önce 20 bin eurosunu da sonradan üstlendi. 450 bin euro. Në këtë gjami, janë njoftu për 450.000 euro dhe është mbaru për 220.000 euro është hasur krejt. Gjami, kalan tarafı, tabi Alanyalı ve Ülgünlü hayırseverler tarafından yapılmış oldu. Gjami, Alanya ve Ülgün hayırseverler, Ulçin hayırseverler. Cami Şakamet Cizgiza Profesör Cami Şakamet Pandırtu Kendatu Popoli ve Meşaki Alanyos Cizgiza. Camide dinimizde ihsan çok önemli. Bir işi en güzel yapmak. Bir işi en güzel yapmak çok önemli. En güzel yapmaya çalıştık. Cami fejën tonë është sa të mundesh, sa më bukur të ndërtosh, fejën tonë dedikohet. Bir ay önce geldiğimizde camiyi ziyaret edenlerden öğrendiğim bir kelime var. O da shumë bukur. Para një muaj, masi kemi arë në këtë gjami, kemi vizituar,
gjitha të gjithë që kanë vizituar kanë pëlqyer dhe gjithë kanë thënë shumë bukur. Biz sizleri çok seviyoruz. İnanıyoruz ki sizler de bizleri çok seviyorsunuz. Ne juve ju dojmë shumë, ju besojmë që ju neve ju doni, na doni shumë. Siz ve biz çok beraber çok güçlüyüz. Ne ve ju başkalisht jemi shumë forte. Burada okunan ezanları biraz sonra gözyaşlarıyla dinleyeceğiz inşallah. Pas pak izahin derisa dëgjëm inşallah me lot nësi do të dëgjëm. Sayın reisimiz bizleri gezdirdiğinde o zaman dua ettim. Ya Rabbi ömür boyu Balkanlara hizmet nasip eyle diye. İnşallah bu hizmetlerin devamı da gelecek diye dua ediyorum. Zotri reisu masi nga shëtitin e në gjami dhe luta Allahin që inşallah gjithmonë do të dëtoj në vendet balkanike si gjami. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Të cifre ju përshëndetje që fanë dhe shumë. Camimiz hayırlı olsun. Urime camia. Falenderoj muftin e Llanjës. Tani ftoj zotri Suha Er, zëvendës drejtori gjeneral i Tikrës nga qyteti Ankara. Sada që janë se obrati ti zamini generalit direktor Tikrë i Ankarës, gospodin Suha Er. Kërshë e dora gjeneralës, të gjithë e gjeneralës Suha Er, Tikrë midu jazmësi Ankara. Selamun aleyküm. Ülgünün güzel insanları, kardeşlerimiz. Selamun aleyküm. Çütetar Tendoro da Vlazer Ton. Ben TİKA Başkan Yardımcısı Mehmet Süreyya Er. Un Dimsi Yükretari TİKA Mehmet Süreyya Er. Malum selam vermek, almak, taşımak sünnettir. Ben öncelikle başkanımız TİKA Başkanı Doktor Serdar Çam'ın sizlere, kardeşlerimize selamını ileterek sözlerime başlamak istiyorum. Un kemor kreativ i zotri kryetar të TİKA-s Serdar Çam, juve përshëndet e ju këmbrum. Ülgün, Ülçin, benim ilk defa geldiğim bir şehir. Bu yüzden burada olmaktan dolayı ayrıca mutluyum. Adriyatik sahilinde en fazla Osmanlı eseri barındıran şehir olması hasebiyle bizim bugünü coğrafyamızda ayrı bir yeri var. Ülkenin bugünü. Ve her kar yağmur görçüyüm, yavşatıydı ve bu kapraçıyım. Ben de historik el Osmanlı'ydı. Ve yukarışlarımız tutacaktı. Osmanlı kaynaklarında Denizciler Camii diye geçen bu tarihi cami bildiğim kadarıyla Balkanlardaki en eski camilerden biri ve belki de en eskisidir. Ben de Balkanlı ki Osmanlı Camii ve Aşkındar Camii'yi mıt vietre ve bu vakit çeşit adamayı vietre aktım. Burada böyle bir caminin yeni baştan böylesine güzel bir şekilde yapılmış olması vesilesiyle burada bulunmaktan dolayı ayrıca memnunum. Jam i kënaqur që është ndërtu kjo xhami dhe jam dhe përshëndes të gjitha që këtë xhami janë ndihmuar dhe jam i kënaqur për vend. Malum haliniz, bizim medeniyetimiz caminin etrafında şekillenen, oradan dalga dalga bütün toplum katlarına yayılan bir medeniyettir. Bu anlamda şu anda çok tarihi bir anı idrak ediyoruz. Jam i kënaqur në xhami të gjitha që janë ndihmuar dhe malumunuz bildiğiniz gibi bizim medeniyetimiz caminin etrafında oluşan, oradan toplumun bütün katmanlarına yayılan bir medeniyet. Bu yüzden bu an önemli bir an, tarihi bir anı idrak ediyoruz. Kıtlıya da şimdiden, Resine Camis, Öşte İbrahim, Kov, İstorike, ve Kıtmamen.
bizim medeniyetimizin güzel şiarları var. Dilimize deyim olarak, atasözü olarak gelmiş, yerleşmiş. Bunlardan birisi de Hazreti Ali'ye, yani Peygamber Efendimiz'in damadı, dördüncü halife Hazreti Ali'ye aittir. Nefey Anton Hazreti Hadis, Hazreti Ali'ye Hazreti Ali'nin bir sözünü nakletmek istiyorum. Hazreti Ali'ye atfedilen bir sözü burada zikretmek istiyorum. Malum Hazreti Ali, Peygamber Efendimiz'in damadı, dördüncü halife, sahabenin en ileri gelenlerindendir. Hazreti Ali'ye şuradan bir çok yan, o da sağ bakmam. Özür dilerim. Zannediyorum cümlelerim gereğinden fazla uzun. Bundan dolayı arkadaş çevirmekte zorlandı. Öncelikle o arkadaşımızdan özür diliyorum. Cümlelerimi daha kısa tutmaya çalışacağım. Bir önce şunu söylemeye çalışmıştım. Bizim medeniyetimiz caminin etrafında şekillenen, oradan bütün toplum katmanlarına, hangi etnik milletten olursa olsun, hangi dinden olursa olsun, bütün kesimlere yayılan, caminin etrafından yayılan, camiden neşet eden bir medeniyet. Dhe pa marrë parasysh se cilët grup fetar apo etnicitetit i kanë përket njerëzit, të gjithë janë mbledhur rreth xhamis dhe kanë jetuar në harmoni të bashku. Bu yüzden de şu anda tarihi bir anı idrak ediyoruz. Buradaki toplumsal barışı, buradaki kardeşliği, uhuvveti pekiştiren önemli bir olayı beraber. Çünkü çalışanı yemi duka bir yetuar niye ças historik, pasi ki yemi mbledhur këtë të gjithë koma përshyr se cilit kompi përkazin apo cilës fin. İslam'ın kardeşlik anlayışını özetleyen Hazreti Ali'ye atfedilen çok güzel bir sözü. Kamatan është një fjal e cila është një fjallë Hazreti Aliut, në të cilën përkufizohen bukur pra filozofia fesë islame, të cilët i bënd të gjithë njerësit të bashkuar, pa ma përshkyr se cilës feja përkëm përkasi. Malum haliniz, bildiğiniz gibi Hazreti Ali, sahabenin ileri gelenlerindendir. Pra zi që dini, Hazreti Ali ishte nga të paret e sahabëve. Peygamber Efendimiz'in damadıdır ve dördüncü halifedir. İşte Zadri Hasi Peygamberi ve Halife-i Katır'dır. Ona atfedilen bir sözde çok güzel bir şekilde özetliyor İslam'ın kardeşlik anlayışını. Diyor ki... Batkoptimin velasror de İslamit, Çeper Kufizan'ın en yataniyeni diye Hasi Ali'yi açtıkıyor. İnsanlar, bütün insanlar, herkes kardeştir. Doktor, tecih niyerzit yan lazım. Ya dinden kardeştir, veya nesepten, yani dinden kardeştir, bütün Müslümanlar kardeştir ayetine atıfta bulunuyor. Yani ve nesepten kardeştir, Hazreti Adem'den, soydan. Dattot, njerëzit janë vlezër ose nga feja, ose nga loji, pra nga fisi, nga gjaku. Pasi që nga feja, pra Müslümanit janë vlezër mes njeri tjetrit, kurse nga gjaku të gjithë njerëzit i përkasin vim nga Hazreti Ademi. Pra nga kjo, del se të gjithë njerëzit pa marë parasysh se çfarë feje kanë janë vlezër. Biz TİKA, yani Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı olarak işte din, İslam'ın öngörmüş olduğu bu şiar çerçevesinde dil, din, ırk ayrımı yapmadan kardeşliği, uhuvveti, bütün insanlar arasındaki muhabbeti arttırmaya gayret ediyoruz. Ve ne si TİKA, si drejtoria ve si drejtoria TİKA'z, dëmonisur nga kjo thënje e Hasnelit, mundohemi që t'i shërbejmë dhe të bashkëpunojmë me çdo kënd, pa marrë parasysh se çfarë fetë apo çfarë politikë kanë. Ben sabrınızı zorlamadan kısaca TİKA hakkında birkaç kelime söylemek istiyorum. Ndoshta dhe pas gjatër më shumë, do t'i them 2-3 fjalë në lidhje me TİKA. TİKA 1992 yılında
ortak bağlarımız, kültürel münasebetimiz olan ülkelere, halklara, oradaki kardeşlerimize destek olmak için kuruldu. Dika është formuar në vitin 1992 për të arritur në ndihmë vendeve të cilat kanë lidhje historike, kulturore me Turqinë. 1992'den sonraki 10 yıl içerisinde, yani 2002'ye kadar o 10 yıllık dönemde 12 ofisimiz vardı. Pra, nga vitin 1992 deri në vitin 2007 kemi pas 12 ofise, filiale. Ondan sonraki 10 yılda, yani 2002 ile 2012 yılı arasında son 10 yılda ofis sayımızı 32'ye çıkardık. Pra nga vitin 2007 deri në vitin 2018 kemi rrit numrin e zyrave tona jashtë Turqisë. Şu anda dünyada 30 ülkede 32 ofisimizde faaliyetlerimizi yürütüyoruz. Tani në bot kemi 30 shtete kemi 32 kancelari ofise. Fakat faaliyet yürüttüğümüz ülkelerin sayısı 30'da sınırlı değil. Tam 100 ülkede şu veya bu şekilde TİKA'nın faaliyetleri yürüyor. Por aktivitete tona nuk janë të kufizuara me këto shtete, pra kemi aktivitete edhe në shtete tjera ku nuk kemi zyre. TİKA'nın bu son 10 yıldaki faaliyetlerindeki zenginlik, artış harcamış olduğu bütçeye de yansıdı. Tam 10 kat, yani kuruluşundan 2002'ye kadar olan ki döneme göre ondan sonraki son 10 yılda adını koymak gerekirse bu hükümet zamanında tam 10 kat, hatta daha fazla bütçe ayrıldı. Këto vitet e fundit pra në kohën e kësaj qeverie kemi rrit 10 kat, 10 fish më tepër kemi rrit buxhetin që përdor TİKA. Burada bu vesileyle benim kayıtlarıma göre yapmış olduğumuz faaliyetlerden kısaca bazı başlıklar geçeceğim. Bugüne kadar özellikle eğitim ve sağlık alanında burada faaliyetlerde bulunmuşuz. Mesela anaokulu yapılmışız. Kemi ndërtuar shkolla fillore. Vila Demir Sağlık Ocağı'nın onarımını yapmışız. Poliklinikën në Vladimir. Devlet Hastanesi'ne donanım desteği vermişiz. Pra kemi ndihmua spitalin e shtetit me pajisje. Bu yıl içerisinde 2012 ve devamında 2012 yılı ve sonrası için müjde anlamında yapmış olduğumuz faaliyetlerden yine başlık olarak birkaç tanesini geçeceğim. Pra gaveti 2012, pra në këtë vit, pra aktivitet që kemi bërë. Tamamlanmış olan bu yıl içerisindeki faaliyetler, sera örtüsü dağıtımı. Pra kena për sera, pra mbuloja për sera kemi shpërda. Zeytincilik eğitimi programı. Kemi organizu program për arsimimin e ulishtarve. Şu anda yürüyen en başlıca iki faaliyet olarak Velika Plaja kanalizasyon projesi devam ediyor. Taş është projekti analizës plajit të madh, është në ecje sipër këtë projekt. Vila Demir Bedri Elezaga okulu tadilatı devam ediyor. Pra renovimi ose do të thotë i shkollës Vladimir Bedri Elezaga në shkollës Vladimir do të thotë renovimi kësaj shkolle. 9 Osmanlı Çeşmesi restorasyonuna başlanacak. Pra do të filloj restorasyoni i çeşmeve Osmane. En güzel haberi en sona bıraktım. Fatih Medresesi'nin bir şubesi burada açılacak. Kızlar için aynı zamanda bir yurt yapılacak. Pra do të filloj së shpejti ndërtimi i medreses në Ulqin këto dhe do të bëhet edhe një konvikt për atë medrese. Kjo është mëjshdja që i përbive. Bu vesileyle ben burada baş imam olarak atanan Ali Efendi Bardi'yi huzurlarınızda tebrik etmek istiyorum. Pra, për këtë do të, me këtë rast do të përshëndes edhe kryeimamin tuaj, zotri Efendi pra Ali Bardhin. Çalışmalarında başarılar diliyorum. Dhe ju uroj suksese në punë të tij. Kendisi Türkiye'de Marmara İlahiyat Fakültesi'nde ilahiyatı bitirmiş. Ai ka kry Marmara Fakültetin Universitetin e Marmaras në Istanbul. Tarih sahasında özellikle Balkanlardaki Osmanlı mirası, Osmanlı tarih eserleri üzerinde akademik monumente Osmanlı ne Balkan akademik çalışmaları olan bir arkadaşımızdır. Bu nimet akademik analizde monumente Osmanlı ne Balkan monumente historike. Türkiye'de eğitim almış böylesine ilim ehli bir kardeşimizin
Türkiye'deki kardeşlerimizle buradaki kardeşlerimiz arasında bir dostluk köprüsü olacağına inanıyorum. Besoj se kënjeri i edukuar sikurse zotri Aliu do të jetë një urlidhse me intelektualet e Malit të Zi dhe të Turqisë. Ayrıca kardeşimiz Ali Efendi Bardi Fatih Medresesi'nde bildiğim kadarıyla 3 yıl öğretmenlik hocalık yapmıştı. Pra, mesela diyon ka dhan edhe mësim në medrese Mehmet Fatih në Podgoricë 3 vjet. İnşallah burada da sadece başmanlık yapmaz, aynı zamanda o medresede öğretmenlik görevine aynen devam eder. Shpresoj që këto nuk do të jetë vetëm si kryeman, por do të jap mësim edhe në medresen tuaj këtu që do të ndërtohet së shpejti inshallah. Ben bu vesileyle sözümü fazla uzatmadan caminin açılışına katkıda bulunan herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Për të mos e zgjatur, si përfundim, i përshëndes të gjithë ato, i falenderoj të cilët kanë kontribuar në hapjen e kësaj xhamie. Ve İslam Meşahatı reisi Rıfat Feyziç Beyefendi'ye bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da göstermiş olduğu dirayet ve ehliyet dolayısıyla hem teşekkür ediyor hem de çalışmalarında başarılar diliyorum. Do të përshëndet, do të falenderoj edhe kryetarin e Bashkisë Islame në Malmaltezi, zotrin Rifat Efendi Afeçiç, për punët e tij të mbarë, për urtësinë dhe vendosmërinë që ka treguar deri në ditët e sotme. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Edhe një herë ju përshëndes me respekt të thellë. TİKA Başkanımız Serdar Çam ve Bakanımız Sayın Başbakan Yardımcımız Bekir Bozdağ Bey açılışa katılmayı çok istemişlerdi. Yoğunluktan dolayı gelemediler. Drejtori i përgjithshëm i TİKA-s zotëri Serdar Çam dhe Zëvendës Kryeministri i Turqisë Bekir Bozdağ, zotëri Bekir Bozdağ kanë pasur dëshirë të madhe që të marrin pjesë në hapjen e sotshme të xhamisë, mirë po. Ama biliyorum ki yarın sizlerle beraber burada namaz kılmayı çok isteyeceklerdir. E di ki kan dëshirë që nesër me ju së bashku këto të falin namazin e mesditës. İnşallah vakit bulurlar beraberce burada. Ya da inşallah da realizo atë o ditën e nesër. Peki, selamu aleyküm. Selamu aleyküm. Tani do t'ju drejtohet zotri Akif, përfaqësues i dhomës tregtare të qytetit Istanbul. Sada që on se obrat ti gospodin Akif, predstavnik Turgovinske komore grada Istanbul. Shranda Akif Bey, si se... Si se alëshan? Selamu aleyküm. Selamu aleyküm. İzninizle kardeşlerimle hitap etmek istiyorum size. Dëshiroj që kërkoj leje që në radhë të parë të i drejtohem me vëllezërve të mi. Buraya İstanbul İş Hayatı'nı temsilen İstanbul Ticaret Odası adına bir heyet olarak geldik. Gene arzı si grup si përfaqësues të vëmës së tregtisë Istanbul'ut. Coğrafi olarak biraz sizden uzak olsak da şunu bilmenizi istiyoruz. Kalbimiz her zaman sizlerle beraber. Pra, si vend geografik loşta yemi ilerki yoş, por me zemra yemi sıbaşmıyor. Cuma vakti yaklaştı. Bu sıcak altında sizin sabrınızı da zorlamak istemiyorum. Başlafru vakti e cumaz da nuk duam që t'ju mundojmë pra nën këtë nëndijet pra në këtë zetë. Sadece bu caminin yapımında katkıda bulunan herkesten Allah razı olsun diyor. Çok teşekkür ediyorum. Por un duhet të falenderoj të gjithë ata të cilët kontribuar në ndërtimin e kësaj camiye. İnşallah bu cami ilişkilerimizin hızlanarak artması için bir vesile olur diyorum. Ve dëshiroj që kjo cami të jetë si sebep, si shkak që të krijojmë marrëdhënie më të mira dhe më të fuqishme me asnjë tjetrin. İzninizle sevgili müftümüze küçük bir hediyemiz var. Kendisi izin verirse onu da burada takdim etmek istiyorum. Devrine'ye, Duvamiye, Murat, Bu Çinli'nin bir özelliği var. Çinli ka një karakteristik. İstanbul Yeni Camii'nin restorasyonunda
İstanbul Ticaret Odası'nın ciddi bir katkısı oldu. Pra, ne restorasyonu ne cami, yeni cami ne İstanbul, Roma e trektis İstanbul'it kalan kontributumuz. Ve bu çini de İstanbul Eminönü'nde bulunan yeni caminin çinilerinden bir örneğidir. Dhe kë, pra kë portret, kjo çini, quhet ashtu në gjuhën turke, është një shembull nga ajo që është përdorur në xhamin yeni, xhamin në Istanbul. Teşekkür ederim. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Radhën e ka Profesor Doktor Ali Erbash, përfaqësuesi i Dianetit nga Turqia. Sada që jam se o gratiti Ali Erbash, sezin alior Profesor Doktor Ali Erbash, predstavnik Diani të Isturski Tyrkia Dianet i shtetë të mësëgjisi. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, të nderuar vlezër, hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Ju përshëndes të gjithë dhe me respekt të thellë. Türkiye Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Mehmet Görmez Bey'in hepinize selamını getirdim. Pra yukan pru selamin pra kryetarit e Başkanı İslamet-i Türkiye'si Profesör Doktor Mehmet Görmez'in. Bugün en mutlu anlarımızdan birisini yaşıyoruz. Sot kemi përjetojm një knajsit më të mlaja të jetës son. Zira İslam medeniyetinin en önemli alametlerinden, alameti farikalarından birisi olan İşte yanımızdaki bu caminin açılışını gerçekleştiriyoruz. Po bëjmë hapjen e xhamisë, e cila është pra xhamia si institucion është një prej shenjave më të larta të qytetërimit islam. Bir ayette Rabbimiz camileri imar eden kişileri Allah'a ve ahiret gününe inananlar diye müjdeliyor ve felaha ulaşacaklarını söylüyor. Në ayet Kur'anit, ato të cilët kontribuojnë në ndërtimin e xhamive, ato janë njerëz të cilët i besojnë Allahu xhaleshanu dhe ditës së gjykimit për ahiretin. Camileri yıkıp ona düşmanlık yapanların da yapanlardan da daha zalim kimsenin olmadığını buyuruyor. Ashtu në Kur'an theksohet edhe për ato të cilët shkatrojnë xhamia se nuk ka njerëz më sulumqar, më këqbërës në botë. Pra se ato njerëz të cilët shkatrojnë xhamia. Peygamber Efendimiz kuş yuvası kadar bir mescit yaptırana cennette Allah'ın büyük bir köşk vereceğini müjdeliyor. Pra Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem na premton cennetin pra dhe ato njerëz të cilët ndërtojnë një mescit qoftë vogël ndoshta dhe një safole e zogj, Allahu xhaleshanu në ahiret do t'i ndërtojë një vilë të madhe, pra do t'i shpërblej. Demek ki bu caminin bu hale gelmesi için bir tuğla veren, tuğla konulmasına yardımcı olanlar bu müjdeyi hak ediyorlar. Pra kët müjde, kët lajm të mirë, vlen edhe për kët lajm i mirë, vlen edhe për ato të cilët kanë vu vetëm një tuğl, edhe një tuğl të vetme të cilët kanë vu në kët xhami, edhe për ato vlen pra kët lajm i mirë. Türkiye'de belki sizlerin de ismini duyduğunuz milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy. Pra poeti i njoftur i madh Mehmet Akif Ersoy, pra në Turqi e njihni edhe ju me siguri. Babaları, dedeleri bu topraklarda yaşamışlar. Pra gjyshat dhe babalar dhe ti janë nga këto vende, nga këto troje. Onun bir dörtlüğü ile sözlerimi bitirmek istiyorum. Duhet i përfonoj fjalet me një strof të tijen. İlahi ruhumun senden şudur ancak emeli. Yani senden şunu istiyorum Rabbim. O zat on nga ti vetëm këtë gjë kërkoj. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Yani bu camiye herhangi bir şekilde İslam düşmanlarının zararı olmasın. Pra let mos dëmtoj askush. Pra anmisë të İslamit let mos ta dëmtojnë këtë xhami. Bu ezanlar ki şehadetleri yani eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah bu şehadetleri dinin temeli. Kë ezan i cili është temeli i fes ebedi yurdumun üstünde inlemeli, benim inlemeli. Duhet të ndëgjohet për jetë në trojet tona. İnşallah bu minarelerden de ebediyen ezan sesleri minare të tjetë për jetë në këtë troje devam eder. Dhe do të vazhdoj.
ve sadece ibadet edilen bir yer değil, çocuklarımızın da dinini öğrendiği bir medrese, bir eğitim yuvası olarak da ilelebet devam edecek. İnşallah let jetoj periyet edhe jo vetëm si xhami ku do të bëhet ibadet, po edhe si vend ku do të edukohen fëmijët, ku do të marrin fëmijët mësimet fetare. Hepinize tekrar saygı ve muhabbetlerimi sunuyorum. Ne përshëndes me respekt të fortë. Bınalarım yanı yanı aşk boyadım benim kanı, ne akilem ne divane, gel gör beni aşk ne. Kemi nderë që në mesin ton gjendet protorerej zotri Radojica Božović, ftoj që të marrë fjallën për shëndetëse. Pozivam gospodina protorereja, gospodina Radojicu Božović që të vas pozdravit. Vaša ekscelencijo, gospodine Reise, poštovane gospode, gospodo imami, blagočestivi narode Božji, pomaže Bog. Sveti apostol Pavel je rekao, radujte se sa onima koji se raduju i učestvujte je u njihovoj radosti. Upravo ovaj sveti čin otvaranja ove prelijepe džamije je razlog što ste nas pozvali, a mi iskreno učestvujemo u ovoj vašoj radosti i to nam čini čast. Hvala vam na pozivu. Gospodine Reise,
časni imami, braćo i sestre, danas se sa vama raduju anđeli nebeski, raduju se duše davno i nedavno preminulih vaših srodnika, kao i duše onih koji će se roditi poslije vas. Siguran sam da se najviše raduju pomorci kojima je ova džamija i posvećena i želim da im milostivi Bog uvijek bude u pomoći na svim morima i okeanima, da mirno plove i srećno se vraćaju svojim porodicama koji će se moliti u ovoj džamiji i u drugim bogomoljama. Podizanjem ove džamije vi ste ispravili grešku onih koji su u nekom zemanu je porušili i na njoj nanijeli poveći sloj zemlje i betona i na taj način je sahranili, ali eto, ona je silom Božjom i vašim trudom vaskrsnula i pokazuje se u svojoj ljepoti, pretpostavljam u većoj nego što je bila. Tako će se i tijela i duše ljudske, koje su najljepši hram Božji, vaskrsnuti i pojaviti se u najljepšem ruhu, sa tom razlikom što u tom činu Gospodu neće biti potrebna ljudska pomoć. Želim svima koji ćete se moliti u ovom hramu da vam milostivi Bog ispuni sve molbe koje su za vaše zdravlje i dobro svih ljudi. Hvala vam i Bog neka blagoslovi ovaj čin. Zamolio me Don Toma, ovdašnji župnik, da u ime njegovo čestitam svima vama otvaranje ove bogomolje, kao i njegove želje da zbog bolesti koje nije bio u mogućnosti da prisustvuje ovom svetome činu. Živeli mnoga je ljeta. Darwin, and the rule of sort of.
formtu Allah zedis ümmeti. Xhamia e detarve pagaditet në ran, gëzimi madh për secili musliman. Inshallah xhamati i saj ka me qenë rinia, ashtu ka mu duk edhe ma bukur xhamia. Rana ka marhije ma fetare, me zi pa pret bajraku në minare. E zani i par le të ndihet lart, inshallah xhamia ti gadisim varg. Me bismillah, Allahu gjithçka mundsen. A e që mundohet të miren e fiten. Sabri ka selametin xhamia balka prit, se të shgadite prep ton e kena dit. Ta një ulqinak e zonin kur të andini, pe xhamis dhe tarë dhe ju thret muezini. Shkoni bëni sesh dhe fitoni se vape, dhe xhamin e re të mbushi me gjemate. Zoti ju ndihmon dhe namazin tua juve ju pranos. Në xhamin e re shpejtoni me gëzim, se besa në Allahun ju qonë në shpejtoni. Ishin këto dy nxënësit e bashkisë islame e Urçit. Tani ftoj Reis Rifat Efendi Fejziç të marrë fjalën për shëndetse. Sadat janë se obratit i gospodin Rifat Efendi Fejziç, Reis Islam se Zajnit që uconi vërën. Bismillahirrahmanirrahim, elhamdulillahi rabbil alemin, ve salatu ve selamu ala seyyidina ve nebina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmein. Muhterem hazirun, dame i gospodo, braćo i sestre, selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Avrupa Konseyi Parlamenter, Meclisi önceki başkanı, Antalya Milletvekili Sayın Mevlüt Çavuşoğlu, Kazakistan'da selamlar var, hayırlı olsun diyor. Antalya Milletvekili Sayın Hüseyin Semani, selamlar var, hayırlı olsun. Bunu unutmadan, bunu söyleyeyim. Prije svega da ne zaboravim, dva selama da prenesem od doskorašnjeg predsjednika Parlamentarne skupštine Savjeta Evrope, gospodina Mevluda Čavuşoğlu-a, koji je ujedno i poslanik ispred Antalije, i poslanika Huseina Semana, isto također iz Antalije. Hvala im što ste se sjetili. Braćo i sestre, čovjek je stvoren od zemlje. I ono što je ovdje je zemlja. Ali čovjek koji je stvoren od zemlje i gradi ponovo zemljom, sve je ovo zemlja, i napravi od zemlje ovu lijepu džamiju, ali zadovolji ne sebe koji je od zemlje, već zadovolji lepotom ono u sebi što nije zemlja, a to je duša čovjekova. Ova džamija je usrećila i zadovoljila našu dušu načinom, kvalitetom i izgledom koji ima na ovom mjestu. Naravno, mi nismo birali lokaciju. Lokaciju su birali ljudi koji su mislili prije nekoliko stotina godina da ovdje treba da postoji džamija. Mi smo samo na njihovom mjestu ponovo uz Božju pomoć uspjeli da je obnovimo. Znate, gledajući ovo more i ovu džamiju, ovaj narod i ovu zemlju gore, ne mogu a da se ne sjetim Tarika bin Zejda, koji je došao na tlo Španije i skrcao se ovako na tlo i onda počeo polako da širi svoju vjeru. Islam se, draga braćo, nikada nije širio niti mačem, niti tijelima, svojim životima. Islam se samo branio svojim životima, jer da je to tako, onda bi ga mačem i ljudi istirali koji su nam oko oči i glava u zadnjih godina uvijek bili sa mačevima.
i koji su nam i ove džamije rušili, ali ne može se istjerati nešto što nije na takav način ušlo kod čovjeka. Ministarstvo vanjskih poslova Turske na čelu sa gospodinom Ahmedom Davutoğlu'om je ovu godinu proglasilo godinom mira na Balkanu. Nakon 100 godina onih dešavanja na Balkanu, znate. Neka i ovaj objekat bude naš skromni doprinos tom projektu. Iako su danas došla naši prijatelji, naša braća, iskrcala se, da tako kažem ovdje, da otvorimo ovu džamiju i da polako, prijateljski, sa muslimanima, sa nemuslimanima, sa svima živimo kao prijatelji, kao komši jedni pored drugi. Kao što je Tariq bin Zaid kad je došao u Španiju, ovako se iskrcao, ali nažalost muslimani Španije su nestali, a mi, hvala Bogu, na Balkanu, evo nas još, trajemo. Mi smo izgubili dosta toga na Balkanu, ali opet, evo, hvala Bogu, ima nas, trajemo, živimo. Naravno, mi ne želimo nikom zlo. Mi, ono što je malo prije jedan od gostiju iz Turske rekao, ljudi su braća, svi smo mi od jednog čovjeka, jer Allah Dželešanu u Kur'anu kaže: o ljudi, stvorio sam vas od jednog čovjeka i jedne žene i podijelio vas na narode i plemena da biste se upoznali, ne da biste ratovali, ne da biste se ubijali, ne da biste se sukobili, nego da biste se upoznali i bili prijatelji. Tako mi, draga braćo, želimo da budemo prijatelji sa svima koji nas žele, ali naravno nemamo potrebe da budemo ničiji poltroni. Evo, jug naše države je razvijen, svi pričaju o razvijenom jugu, ali ne želimo više da na razvijenom jugu najsiromašnija opština bude Ulcin, a da na nerazvijenom sjeveru najsiromašnije opštine budu Rožaje, Plav, dijelovi Bijelog Polja i Berana. Ako je suditi po tome da je jedna zemlja bogata, ako ima ljude u njoj koji je cijene, poštuju i vole, evo jedne poruke za zemlju u kojoj živimo, onda je Crna Gora bogata zemlja sa muslimanima. Jer niko nije dao doprinos Crnoj Gori koliko su joj dali muslimani. Od Ulcine, odavde, od mora, do Rožaja i Pljevalja. Dragi prijatelji, draga braćo, ovo je svečani trenutak. Meni je drago, učestvovao sam dijelom u izgradnju ove džamije, imao sam malo sebeba u njoj, pa sam srećan i ja zbog ovog današnjeg skupa. Neka vam je hajli, ako Bog da, svima nama, vama, neka bude i bit će dokle bude pravde. Znate šta stoji na munaretu Husein Pašine džamije u Pljevljima? Kaže: stajaće ispravno dok bude pravde. Onog momenta kad je nema, onda nema pravde. I ovdje nije bilo pravde. Danas slavimo i dan pobjede dobra nad zlom. Dan pobjede pravde u ovome gradu. Danas je pravda zadovoljena nakon 80 godina. Dugo smo čekali na pravdu. Ona u stvari pokazuje i kako smo mi živjeli u ovoj državi i u ovom gradu. Kao ovo more. Znate, ono nekad je, evo danas je, hvala Bogu, i more mirno. Danas kad otvaramo ovu džamiju, kad je sve u redu ovdje, i more, pogledajte, voda mirna. Ali ponekad more zna da bude talasavo, da talasa, znate. Pa su i sa nama nekad talasali, pa i sa našim džamijama. Pa neki talasi odješe i ovu džamiju, ali evo, hvala Bogu, smirilo se i more, smirila se i situacija, smirio se narod, sve mirno, sve dobro, ponovo džamija, neka vam je hajli, srećna, mubarek vam olsu. Dozvolite mi samo nekoliko rečenica da kažem na turskom.
zbog naših prijatelja, saygıdeğer dostlarımız. Bugün diyorum ki siz buraya geldiniz. Bu Adriyatik Denizi'nde hani sizin coğrafyanız çok uzak. Hani diyorlar Adriyatik Denizi'nden Çin'e kadar. Tarık bin Zeyd de böyle İspanya'ya indi böyle bir kenarda ve böyle İslam'ı yaymaya başladı. Balkanlardaki Müslümanlar böyle buradan başladı. Maalesef İspanya'daki Müslümanlar yok oldu, katledildi ama biz burada Balkanlarda yine varız. Bütün zulümlere rağmen, bütün kötülüklere rağmen, bize yapılan çok kötü ve aşağılayıcı muamelelere rağmen biz ayaktayız. Denizdeki gibi, hani bu deniz bazen dalgalı oluyor, bazen sakin oluyor. Bugün çok şükür sakin, sakin olması da gerek bugün de. Ama bazen dalgalıyor. Böyle de bizim hayatımız idi Balkanlarda. Bazen sakin, bazen çok dalgalı. O dalgalı zamanlarda bir dalgalar da oldu. Böyle camileri yıktı, yok etti. Camiler yok oldu ama çok şükür şimdi bugün bu bir adaletin eseri aslında. Bu cami bugün bir adaletin eseridir. Sizin bizimle beraber olmanız bizim açımızdan büyük bir mutluluk, bize büyük bir destek, bize büyük bir moral veriyorsunuz. Tarih konusunda konuşmak istemiyorum ama Dışişleri Bakanlığı bu sene Sayın Ahmet Davutoğlu şey dedi, bu yıl Balkanlarda barış yılı olsun. Biz de barış zaten istiyoruz. Adalet istiyoruz ve barış istiyoruz. Bizim hiç kimseyle sorunumuz yok ama adalet istiyoruz, barış istiyoruz. Bu da bir barış mesajı olsun. Bu camide bu Dışişleri Bakanlığı'nın küçük bir emeği olsun. Herkes barış içinde yaşasın. Hepinize çok teşekkür ederim. Saygılarımı sunarım. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekat. Tani kemi një moment të veçantë ku dëshirojmë që të ndajmë flet falënderimet dhe dhuratat personave të cilët kanë dhënë kontribut të veçantë për ndërtimin e kësaj xhamie. Ftoj kryetarin e bashkisë Islame Urçik, Haxhi Gazmend Dollaku, që të vinë dhe të ndajnë dhuratën së pari Rifat Efendi Fejziqit, reisit të bashkisë Islame në Mardezi. Sada gospodin Gazmen Dolaku, predsjednik Islamske zajednice Urçin që do djeliti priznanja i zahvalnice ljudima koji su dali poseban doprinos za izgradnju ove džamije. Rifat Efendija Fejziq. Kalama. Doj zotri Nazif Cungu që pranë komunës të Urçinit të marë fletë falenderimin. Pozivam gospodina Nazif Cungu, presin i kopshin e Urçin dhe primi priznanje. Ove naše zahvalnice znaju da budu pomalo teške. Predsjedniče opštine, očekujemo od vas da ne govorim sad pred ovom masom, ali imamo dosta zahtjeva u opštini, pa očekujemo ako Bog da nam se neki projekti realizuju i da ponovo ovako u jednom velikom broju slavimo nova otvorenja i realizujemo nove projekte u Ulcinju. Tani, ftoj përfaqësuesit e familjes së Fuat Nimanit që të pranojnë flet falënderimin. Sot pozivam predstavnike porodice Fuat Nimania, bivshe gradonačelnika Ulcinja koji je preselio prije skoro mjesec dana. Jedan divan čovjek kojeg sam lično poznavao, molim uzvišenog Allaha da mu podari džennet, da mu se smiluje,
da vam podari svako dobro, a vas bi zamolio da ga se setimo sa jednom fatihom. El Fatiha. Radhën e ka zotrin Gzim Hajdinaga, ish kryetari i Komunës së Urqinit. Gospodin Gzim Hajdinaga, ishi president për Shqipërinë. Gospodin Gzim Hajdinaga je bio predsjednik opštine kada je započet ova džamija i ovaj objekat, kada je bio kamen temeljac, njegove su zasluge velike za islamsku zajednicu, za vakf. Smatrali smo da jednim ovakvim priznanjem trebamo da ga odlikujemo i ja mu se zahvaljujem za sve što učinio za islamsku zajednicu, a učinio je dosta i očekujem i od predsjednika opštine, malo prije sam rekao, da ovo bude politika kontinuiteta, ako Bog da. Uz izvinjenje, a uzeo sam odobrenje od čoveka koji je sada rekao nešto. Mlejoni që edhe pse jo i para pam në protokol, ti tham disa fjalë. O Zot, faleminderit që na keni mbledh dhe ka arsye mlidhemi sot këtu. Faleminderit që kam qenë i kryet komunës në ditën kur kemi hedhë gur themelin e kësaj xhamie që flet për traditën, për madhështinë e qytetit tonë. Jam i sigurt që së bashku me shokët, bashkëpunëtorët e mi të cilët i falenderoj, që atë ditë në hotelin Dolcinium kemi thanë po dhe kam ftuar njerin të cilin kam obligim të falenderoj, zotni Haxhi Abdugoranin, i cili me lutje më është dëjtu dhe ka kërku nga unë si kryetari sjedhur nga populli të hedhim gur themelin e xhamisë marinarve, dhe i kam ftu njerëzit nga bashkia islame që në ditën e Ulqinit pra 4 vite më herët të hedhim gur themelin, sepse dhe Zoti thot pa mjell nuk mund të korim. Unë jam i sigurt, ashtu si që tha edhe Rejzi, komune ka kontinuitet, ne do të mlidhemi edhe për projekte tjera që kanë në vete traditën dhe lashtinë e qytetit tonë. Gospodine Rejze Fejziqu, vam apunë o falla za sve shto qinit e za nash gratë, ja vam garantujem, bez obzira gdje bio, bi që uvek zajedno sa vama za dobrobit svih građana naše opštine. Falla svima, faleminderit gjithve. Haxhi Recep Efendi Lika, ish kryemami i bashkisë islame Urqin. Haxhi Recep Efendi Lika, bivshi glavni imam islamske zajednice Urqin. Čovjek koji je dugo vodio islamsku zajednicu, odbor islamske zajednice, lično je dao doprinos za ovu džamiju. Sa njim smo zajedno bili i u gradu Alani. Molim Allaha dželešanu da mu podari svako dobro, dobro zdravlje, dobar ostatak života i da nam još dugo bude sa nama. Kjo është moment ku duhet të daj me gjithë imamët e Ulqinit, me gjithë xhamatin e Ulqinit, me gjithë popullin e Ulqinit. Faleminderit, sot i rejës. Zotri doktor Gani Karamanaga, ish kryetar i Këshillit të Bashkisë Islame Ulqin. Bivshi presidenti i Odborit islamske zajednice Ulqin, doktor Gani Karamanaga. Zotri Haxhi Latif Avdo Garana, ish kryetar i Këshillit të Bashkisë Islame Ulqin. Gospodin Haxhi Latif Avdo Garana, bivshi presjednik islamske zajednice. Svi su presjednici odbora dali doprinos. Ja zato prije rekao da je bitno mnogo
ovaj politika kontinuiteta islamske zajednice. Familja donatore, Mehmet Nevzat Shifa dhe Oglar Ali ve Mehmet Shukry, prej qytetit së Alanje. Porodica koja je dala negdje oko 300.000 eura za izgradnju ove džamije, pojedinačno najveći donator, molim uzvišenog Raba da im ukabuli, da im podari svako dobro. Bogatstvo u životu nije imati samo pare. Bogatstvo je u životu uložiti i pomognuti i dati na dobro. Zotri Tunçer Öztürk, Floransa, Turkiye, i cili me punën e ti e ka zbukuru dhe ka ba xhamin muduk ashtu si ishte. Gospodin Tunçer Öztürk, direktor firme Floransa iz Turske, koja je i sagradila ovu xhami. Malo prije sam rekao da je čovjek od zemlje i da ono što gradi je od zemlje, ali neka zadovolji u sebi dušu lepotom onoga što je napravljeno, ovaj čovjek je to doista zaslužio. Pozivam gospodina Predrag Malbaša, u to vrijeme vršio s dužnosti predsjednika, odnosno direktora Zavoda za zaštitu spomenika kulture sa Cetinja, da primi priznanje. Zotni Malbaša, u štruz de ture i drejtorit të entit republikan për mbrojtën e monumenteve kulturë historike. Gospođa Mileva Nikolajdis, zavičajni muzej Uncin, koja je ujedno dala veliki doprinos dok su se vršila arheološke iskopavanja na temeljima stare džamije. Zaštitnih arheoloških istraživanja na ovom prostoru imala sam puno razumijevanje vjerske i islamske zajednice. Danas sam srećna da na ovom mjestu da je ukrupan istorijski kulturni značaj koji će služiti u vjerske svrhe, a isto tako bit će turistička atrakcija. Međutim, na samom terenu moram da pohvalim ljude koji nisam samo ja to radila, kao na primjer gospodin Predrag Malbaša, stručni konsultant koji nije danas sa nama, Omer Peročević, koleginice, arhitektice Indira Dragovoja, Suada Ismailagi, onda za fotografiju je bio zadužen poznati fotograf grada Ucinja, to je Gazmen Čitaku. Ujedno se i zahvaljujem porodici Popovića koja mi je izašla u susret i dala mi vrijedne fotografije iz 1880. godine, tako da smo i lokaciju i džamiju mogli da nađemo na tom mjestu. Svima se zahvaljujem.
dhe në fund ftoj dy arkitektet tana, zonjën Suada Ismailaga dhe zonjën Indira Dragovoja të pranojnë flet falënderimin. Pozivam naše arkitekte Indiru Dragovoja i gospođa Suada Ismailaga da prime priznanje. Jedna za njihovu Tani erdhi momenti i shumë pritur i hapjes solemne të xhamisë së detarve. Sa të stijë do oqekivani momenat sveçan okot fara një gjami e pomoraca. Bësi islame u qinë, këtë privileq ka dëshirë që t'ja lejoj musafirve tanë nga Turqia. Islamska zajednica poziva gospodu iz Turske da sveçan okot fore ploču na zidu gjami. Allahu Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن أشهد أن محمد رسول الله حي الصلاة حي حي على الفلاح حي على الفلاح
أشهد أن
anna Muhammeden Resulullah. Eşhed enne Muhammeden Resulullah. Hayyar salah. Hayyar salah. Prvo što je islam donio bila je
nije bila vojna tvrđava, već upravo ova džamija. Donijeli su je po nekim predanjima moreplovci, želeći njome donijeti slobodu ovim krajevima. Danas, ponovo je otvarajući imetkom dobrotvora koji su okupili svoj imetak ovom gradu, oni nam poručuju da iskoristimo svoju slobodu. Zato nam ova džamija svojom skladnom građevinom kao da govori: zaboravite svaku drugu silu mimo Allahove, ne robujte ljudima jer su i oni privremeno na ovom svijetu kao i vi. Ne robujte svojim protivima jer robovanje strastima je propast, makar se u njima i uživalo. Ova džamija, kada bi mogla govoriti, prenijela bi nam riječi Omera radijallahu anhu, koji je rekao: zar da ljude bacate u ropstva, a njihove ih majke na svijet donose kao slobodne ljude? Braći u vjeri, džamije su bile i ostale istinski svjetionici slobode, amanet vakifa, amanet islamske zajednice, koje prenosim sa ovog mubarek mjesta građanima ovog grada i svima koji se u njemu nađu. Nađite svoju slobodu u ovoj džamiji. Ne propuštite šansu da potvrdite svoje vjerovanje robovanjem Allahu dželešanuhu na ovom mubarek mjestu. Učinite sve da ova džamija na sudnjem danu bude svjedok vama, a ne protiv vas, jer najveći usamljenici dunjaluka su džamije u koje se ne ulazi i mushafi iz kojih se Kur'an ne uči. Cijenjena braćo, naučimo cijeniti slobodu šehadeta kojeg nosimo u prsima, jer šehadet počinje potvrdom negacije, svjedočim da nema, dakle da nema Boga osim Allaha. Ova negacija odbacuje sve na ovom svijetu što zaprijeti da vas zarobi. Jer Allah hoće od vas da se oslobodite svega osim njega, jer je on prema vama najmilostiviji, najblaži, najtolerantniji. Zato i brojne predaje potvrđuju da je šehadet koji musliman nosi u prsima teži po vrijednosti od čitavog svemira. U vjerodostojnoj predaji se prenosi da je Musa alejhiselam rekao: o gospodaru, poduči me riječima kojima bih te pominjao, zikr činio. Allah mu odgovori: reci la ilaha illallah, nema Boga osim Allaha. Musa reče: o gospodaru, svi tvoji robovi govore to. Allah mu odgovori: reci nema Boga osim Allaha. Musa alejhiselam reče: o gospodaru, želim nešto posebno za mene. Allah uzvišeni kaže: o Musa, kada bi 7 nebesa i 7 zemlje bilo stavljeno na jedan tas, a la ilaha illallah na drugi, pretegao bi ovaj tas na kome stoji la ilaha illallah. Šehadet je poklon kojeg mi kao muslimani trebamo rado pokloniti bilo kom čovjeku na zemlji, ali isto tako poklon od Allaha kojeg se ni zbog kojeg čovjeka na zemlji ne smijemo odreći. Allah dželešanu nas je počastovao prilikom da ovu džamiju danas otvorimo. Molimo ga da džamija koju danas otvaramo od nas otvara srca stanovnika ovog grada ka istini, gospodaru, učini je svjetionikom i sigurnom lukom tvoje vjere danas, pa dok bude svijeta. Amin. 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 U tebe, kade želiz, Allah-u Teala insanları hür olarak yarattı. İnsanlar bu dünyaya hür olarak geliyor. Hür bir insanın olabilmesi için mücadele etmesi gerekiyor bazen. Bugün biz hür olduğumuzu şehadet edebiliriz.
80 küsur yıldan sonra eski demelerde bu cami, yapılan olan cami açıyoruz. Hazreti Ömer diyor ki, hür olan ve hür olarak dünyaya gelen insanların tekrar mı köle yapmak istersiniz? Biz bu topraklarda hur yaşamayı tercih ederiz. İnanarak, dinimize bağlı kalarak ve bu şehirde, ilçinde diğer insanlarla beraber birliğimizi, varlığımızı sürdürmek isteriz. Bu caminin yapılışı için emeği geçen herkesin Allah razı olsun. Özellikle Türkiye'den gelen Şifaoğlu ailesine, Antalya, Alanya, pardon, müftüsüne, Diyanet İşleri Başkanlığı'na büyük teşekkür etmek bir borç biliriz. Ona herkesten razı olsun. İnanın ki ben belki hutbemde söylediğim şey sizin için o kadar önemli değil. Türkiye'de o kadar bilim adamı var ki biz sizden sadece öğrenebiliriz. Size ders verecek durumda değiliz. Ama şunu da bilin ve şunu da bilmenizi isteriz. Son zamanlarda sizin Balkanlarda, burada, karalarda var oluşunuz bizim hür olarak yaşamamızı sağlar. Siz ne kadar burada çok olursunuz, ne kadar bizimle iyi ilişki içerisinde olursunuz, ne kadar bize sahip çıkarsanız o kadar da buradaki Müslümanlar hür yaşar. Son zamanda ki Türkiye bunu hep yapıyor, bunu hep açık olarak söylüyor, bunu açık olarak mesaj gönderiyor ve açık olarak Balkanlardaki Müslümanların arkasında durmayı başladı. Biz sizi çok bekledik. Biz sizi 100 yıl bekledik. Bizim yaşlı insanlarımız var. Mevlid-i Şerif okurken Türklere dua ediyorlar. Dua etmesinin sebebi de Türkler bize İslam'la tanıştıkları için Türk halkına, Türk insanlara dua ediyorlar. Neredeyse bu yaşlı insanlar gidiyordu. Vefat ediyor. Yeni jenerasyon geliyor. Yeni nesiller geliyor. Ve o bağlı olan ipimiz Türkiye ile buradaki Müslümanlar arasında neredeyse kopmak üzereyken yeni bir Türkiye, yeni açık söyleyeyim bir hükümet, yeni bir irade bu ipi tekrar aldı ve daha güçlü bir şekilde artık sadece ilk bir sanki zincir gibi bir şey alıp da ve bunu bağladı. Ve bunu inşallah ilerleme sürecek. Siz hep bizim arkamızda olacaksınız. Biz size fazla yardım yapamayız. Ama biz de biraz duanın çok önemli olduğunu da biliyoruz. Biz size bol bol dua edeceğiz. Ve inanın ki sizin için hep dua ediyoruz. Türkiye'nin varoluşu, Türkiye'nin güçlenmesi, Türkiye'yi yöneten insanların sağlığı ve rahatça yaşamaları için bizim insanlarımız hep dualarla sizi zikrediyor. Bu güzel eserimizden dolayı teşekkür eder. Allah kabul etsin.
bu ailesine ve emeği geçen herkese Allah-u Teala cennete, cennetin en iyi köşesinde bir saray, bir köşk versin, yapsın, Allah kabul etsin, hayırlı olsun, hepimize hayırlı olsun. Nekayese hayırlı makabuda, per hayır inşallah. Elâhi nasibel kelam ve birganizan. كلام الله الملك العزيز الألام كما قال الله تبارك وتعالى في نزل الكلام فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُ بِالْعَدْلِ وَالْإِحْسَانِ وَإِيتَاءِ ذِي الْقُرْبَى وَيَنْهَى عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنكَرِ وَالْبَغْيِ يَعِظُكُمْ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل
السلام ومنك السلام.